Diskutojmë së bashku për kronikën e zezë, ndalimit e ngjarjet e fundit të cilat kanë qenë një dëshmi e asaj çka po ndodh në vendin tonë për sa i përket sigurisë dhe jetës. Diskutimin e ndërtojmë me zotin Sokol Bregu, i cili është gazetari i kronikës, është kënaqësi që jemi së bashku. Sokol, mik i mirë i programit gjithmonë. Faleminderit. Për të kuptuar se ku ka fituar drejtësia shqiptare dhe ku ka fituar bota e krimit. E nisim me diskutim të fundit pikërisht ka qenë një gatshmim që zoti Balla ka dhënë së fundmi për treguar që ka një pistë të re hetimi për sa i përket ngjarjes të zhdukjes Ervis Martinaj. Jo, në fakt për çështjen Martinaj shpeshherë ka pista të reja. Është një ndër çështjet më të vështira për të zgjedhur për një arsye. Nuk ka një vendngjarje. Dhe kur nuk ka një vendngjarje, nuk mund të gjesh asnjëherë një provë rrethanore. Është aja e zbulimit të një krimit, gjetja e vendngjarjes. Edhe pse nuk do kishte trup, edhe pse nuk do kishte armë, edhe pse nuk do kishte të dhëna të tjera, nëse do të kishim një vendngjarje se ku ai është rrëmbyer dhe më pas i zhdukur, atëherë do të dinim në një përfundim. Fakti që nuk kemi një vendngjarje për të gjetur, sepse vendi i ngjarjes është i rëndësishëm dhe për një arsye, mund të gjesh edhe mbas shumë vitesh ti mund të gjesh një provë rrethanore aty. Dhe do doja t'ju kujtoja që një njoll gjaku zhduket nga një sipërfaqe toke ose apartamenti ose çimentoje, zhduket pas 30 vjetësh. Gjithmonë gjendet edhe gjaku me çdo lloj solucioni mund të përdorësh, nuk mund zhduket i gjithë dhe prap përftohet edhe nga një njollë e vogël përftohet ADN-ja e ka ardhur shkenca deri në këtë pikë. Okay. Dhe shkenca po e ndihmon kudo, jo vetëm në botë, por edhe në Shqipëri po e ndihmon shumë zbardhjen dhe zbulimin e ngjarjeve. Dhe duke nisur nga ky fakt që ende nuk kemi gjetur një vendngjarje, unë them që prapë sërish, edhe pse ka një pistë, ajo do të ishte prapë e dobët përpara ligjit për të provuar në rastin konkret. Ka disa kontrole të reja, ka disa operacione që janë kryer po nga forcat e RNA-s për kërkimin e eshtrave në një hapësirë ujore, nuk kanë rezultuar me sukses dhe Në këtë pikë është dosja, pavarësisht dëshirës madhe që mund të ketë policia për ta provuar dhe për të dalë në përfundim të kësaj ngjarje. Mos harrojmë që ka aq shumë pak prova në dosje, sa s'pak nuk e ka pronuar asnjëherë që ta ketë në hetim ajo. Dhe ja ka lënë gjithmonë prokurorisë Kurbinit. Për të vetme në arsye që s'ka asnjë provë ligjore që ta çojë spakun ose provë shkencore që ta çojë spakun që mund të ketë qenë një rrëmbim dhe një zhdukje e personit në fjalë. Dhe për këtë arsye ka lënë në prokurorinë e Laçit, duke qenë se dosja është pothuajse pa prova, është thjesht vetëm provë shkresore në policia e shtetit, por dhe zoti Balla janë shumë fjalë pak sa herë që dalin këta. Po sepse nuk munden në kontrollet që kanë bërë, nuk munden të evidentojnë një mundësi për të shkuar në gjetjen. Kanë disa foto, dosja ka disa foto të momenteve të tij të fundit, mos gaboj, në kur kusht nuk i ka parë përveç atyre që merren me atë çështje, por duket që në informacionet që kanë shpërndarë të paktën për aq sa duhet të di, shtypi dhe opinioni publik janë shumë të vogla dhe nuk ka prova që të mund të dalin në një përfundim. Informacionet ndoshta janë të vogla, por interpretimet kanë qenë të shumta. Kur flasim për Ervis Martinajn, kemi dëgjuar histori të ndryshme, nga reale deri te surreale. Kjo po ka kryer ndërhyrje estetike dhe ka ndryruar këto janë imazhe, domethënë në është gjalla po është i vdekur. Pra janë për shumë interpretime apo jo? Shiko, edhe në Amerikë ka një personazh i cili është i zhdukur kështu prej 40 vjetësh, quhet Jimmy Hoffa, dhe ka qenë një ndër bosset e mëdhenj të krimit organizuar, shefi sindikatave të tjerë. Nuk është gjetur. Edhe nuk është gjetur, domethënë, kur kusht nuk do mendonte që Jimmy Hoffa mund të ishte gjallë, ai sa duke edhe aty mediat bëjnë të njëjtën gjë, që Jimmy Hoffa mund të jetë këtu, Jimmy Hoffa mund të jetë atje, sa shpeshherë në përkomedit komedianëve atje, në Hollywood sidomos, bëjnë gjithmonë batuta me op, që një gjeti Jimmy Hoffa dikund edhe është në absolutisht ka një vëmendje shumë të madhe të opinionit publik dhe kjo i lejon mediave që të luajnë me këtë për shkak edhe të shikueshmërisë që do të duan. Po, interesi të lartë dhe interesi i cili përkthehet në klikime. Ajo që unë duhet të them gjithmonë është fakti që
nuk mundet, sepse në të kundër do kishte probleme shumë të mëdhaja të tjera rendi dhe siguria publike. Kështu që është e mbyllur kapitulli nëse i qëndësisë së tij ata të tjerët pastaj që luajnë me ndonjë mundësi të një qenie gjallë atëre nuk e kanë njohur kurrë dhe shkruajnë thjesht vetëm për të patur një klikim nëse Martina i do të ishte gjallë nuk do të ishte në këtë situatë dhe kundërshtarët e tij nuk do të ishin në këtë pikë, do të kishin një goditje të tyre. Si mundet që u zhduku vuri një bëri një ndërhyrje estetike dhe nuk do merrte kur hakun e gjithë miqve të tij apo të afërmve të tjerë të vrarë, për çonte të gjitha pronat e tij të. Pra ti po thua që Ervis Martina është i vrarë, i vdekur. Absolutisht, po nuk mundet të tjerë që e mendojnë ndryshe, nuk e kanë njohur dot kurrë se nuk kanë as pak informacion, nuk kanë as pak informacion se për kë bëhet fjalë në është thjesht. Cul, ndalemi edhe tek ngjarja e ekstradimit të Lerit Agjis, një ngjarje e cila tregon në fakt bashkëpunimin ndoshta në të paktat herë me qeverinë greke për të sjellë një kriminal shqiptar në Shqipëri për të vuajtur dënimin e tij. Në çfarë kushtesh po mbahet? A kemi nevojë ne për kushtet 41 për izolim të shtuar për kriminal të kësaj natyre? Jo, ende nuk është bënë në BIS 41, nuk kam parë një lëvizje dhe një kërkesë të SPAK apo një vendosje të nga ana e ministrit të drejtësisë, besoj se është drejt kësaj rruge. Duhet pa tjetër që t'i zhvillohet procesi gjyqësor, mos harrojmë që mbi të shkalla e parë ka dhënë një burgim të përjetëshëm për vrasjen e dy personave në Lushnje, por shkalla e dytë apeli nuk e ka vendosur ende ta lërë në fuqi këtë apo jo, sepse nuk ka ardhur data e procesit gjyqësor. E derisa të vijë data e procesit gjyqësor, ai do të jetë jashtë një BIS 41 për të vazhduar të shkojë në gjykat për të njohur me akuzat apo me pjesë tjetër të siç mund të vazhdojnë. Në rastin konkret. Personazhi është zakonisht i rrezikshëm, arsyeja pse Greqia vendosi ta sjellë nuk ishte se kishte një dëshirë për bashkëpunimin e madh me Shqipërinë. Është pikërisht konflikti i madh që ndodhi në burgun e Korridalosit, ku ai ndodhi pikërisht në sektorin e tij dhe shqiptarët u përplasën me njëri tjetrin dhe dikush prej tyre u vra. Aty ishin mbledhur të gjithë personazhet të cilët në atë sektor, personazhet me që kanë kryer vrasjet nga më të rëndat që mund të kenë në territorin grek, mos harroj që njeriu që e mori përsipër vrasjen e të burgosurit shqiptar ishte një njeri i cili ka kryer ekzekutimin më tegër në Greqi midis në një familje emigrante shqiptare duke vrarë edhe një fëmijë 2 vjeçar. Në shenjë pagese e kishte bërë, vrau babe bir 32 dhe 2 vjeç në një krim që i tronditi të gjithë në Greqi. Pikërisht ai e mori përsipër vrasjen e asaj dite në burgun Korridalos dhe po ta shohësh edhe mënyrën se si e sjellin Lert Agjiun, ai është i paveshur me shapka sepse nuk e ka ditur që do të ekstradohej në Shqipëri. Ajo që i kishin thënë ishte që do të ndronte burgun për shkak konflikteve që kishin ndodhur dhe se rrobat e tjera ose sendet e tij personale do t'i sillishin më vonë në një kohë të dytë. Në atë moment janë futur forcat speciale greke kanë hyrë dhe kur e ka parë veten në një moment ka qenë në pikën doganore të Shqipërisë, prandaj edhe është i acaruar kur e sheh që po dorëzohet në Shqipëri. Pra nuk ishte lidhje me, ishte një lëvizje sepse mbi të qëndronte një kërkesë për një dhënje leje për ekstradim në Shqipëri nga gjykata e apelit të Janinës. Por rregulli dhe ligja e do që ai duhet të priste edhe gjykatën e lartë ku kishte bërë kërkesë. Rregulli e do dhe ligji e do që ai duhet të priste edhe kërkesën për azil në vendin grek dhe zakonisht të tjerët e përftojnë edhe rrinë me kohë të gjatë në këtë lloj forme. Por trazirat që kishin ndodhur në burgun grek, të gjitha informacionet që burgu i Korridalosit drejtoresha i kishte dërguar Ministrisë Drejtësisë si një personazh i rrezikshëm brenda atij institucioni riedukimi e bëri më njëherë ministrin e drejtësisë nga frika të firmosi më njëherë e përkundrejt rregullave dhe ligjeve. Jo, e kishte ai të drejtën, por zakonisht se nuk është bërë antiligjore. Ndiqet një formë e cila e pret deri në fund mos ekstradimin e tij apo jo, se çështja tani bie e kishte dërguar në gjykatën e lartë dhe atje zakonisht për të gjithë të burgosurit e tjerë shqiptar është pritur edhe fjala e fundit e gjykatës. Ai mbi të rëndonte kjo ishte dhënë drita jeshile nga gjykata
e apelit në Janin për ekstradim. Pra, gjykata e shkallës parë në Janin vendosi mos ekstradim të ti, gjykata shkallës dytë vendosi ekstradim të ti. Dhe në këtë pik ishte, duke qënëse ishte drejtuar gjykatës lartë, Ministri i Drejtësisë mund të priste, por mos harrojmë që ka marrëveshje të tjera ligjore midis dy shteteve, ose qeveritë kanë në çdo moment edhe përkundrejt se çfarë thot ligji kanë të drejtën e deportimit në çdo moment, kështu që ai mund ta largojë edhe si të deportuar edhe si të ekstraduar e ka të drejtën e tij që i rrjedh si rezultati i kabinetit të ligjeve që janë në shfrytëzim nga kabineti qeveritar. Pra, prevalojnë në një moment dhe jepet ministrit të drejtësisë e drejta për të firmosur në çdo moment, sepse ky njeri nuk ishte futur në Greqi me emrin e tij të plot, ishte futur me një emër rumun, dhe që në rastin konkret ti konsiderohesh si një person i cili e ke shkelur kufirin grek me një identitet të rrem. Dhe në çdo moment, pavarësisht se çfarë mund të ketë, ti mund të deportohesh dhe edhe pa një vendim gjykate ekstradimi e ka drejtën qeveria të përçpallur ty jo të përshtatshëm për vendin e tij. Është në një ligj ndryshe nga ajo që i përket çështjeve të ekstradimit ose të lëvizjeve në pa një vendim gjykate mund ta bënte dhe ka shfrytzuar këtë mënyrë ministri i drejtësisë. Nëse ndalemi pak tek ngjarja më e fundit, ngjarja në Memalijaj ku kemi tre viktima mes të cilëve dy persona totalisht të pafajshëm, një kamarier dhe një klient i një lokali. Synimi ishte dikush tjetër. Ngjarje e rënd, shiko, në 360... Por jo hera parë në Shqipëri, që të pafajshëm, mbesin pre dhe viktima... Është çështje statistikore, përderisa në krimet i kryemi në vënde publike dhe në pare. Nuk mund të, në 365 ditët e fundit, vërtet, do më thonë, duke i hulumtuar të gjitha këto raste, kisha filluar të mendoja që më së fundi vrasësit shqiptar kishin ndryuar mënyrën e tyre të ekzekutimit. Vrasjet e këtij viti kanë ndodhur të gjitha në apartamente, në banesat e personave që janë vënë në shenjestër. Dhe ky ishte një ndryshim shumë i madh. Mos harrojmë që viti më i rënd në Shqipëri ishte 2022, ku 80% e vrasjeve, më shumë se 30 vrasje që ndodhën në 2022, kishin ndodhur të gjitha nëpër lokale. Në vendet hapura, po. Në bare dhe restorante, po. Dhe kjo është mënyrë e keqe e çdo lloj gjë, e kalon çdo lloj limit njerëzor të kryesh vrasje në këto vende. Edhe pse ligjërisht ti nuk mund të shkosh për t'u akuzuar për një akt terrorist, është një fije e hollë që e ndan krimin e organizuar nga terrori. Dhe këto janë ngjarje vërtetë, nuk janë terroriste. Nga vetë fjala krimi i organizuar, ku organizimi për një atentat të caktuar mungon. Aty ka një gjë. Do të thotë terroristët bëjnë këtë. Vrasjen masive, ashtu pa u menduar. Nëse në 30 vrasje që bëhen në vit, 30 ato janë për lokale, janë vende të hapura, janë vende me shumë njerëz, statistikisht njëra do ta marrë një jetë pafajshme. Dhe ne na ndodh çdo vit që bëhet një gjë e tillë. Është nuk mundet që në 30 vrasje që të kryesh, të 30-ta të mos kenë dëme të tjera të personave të cilët të ndodhin. Kujtojmë këtu ngjarjen në Velipoj, kujtojmë këtu ngjarjet në Don Bosco. Të gjitha janë në lokale. Rasti konkret. Të gjitha janë në lokale. Të gjitha në lokale, po, bare të restorant. Po që llove në lokal, dikun nuk është shkencë eksakte qitja me armë. Me armë zjarri. Do bëj ngjarje që mund të paralajmëroj të ndalohej, pra e paralajmëruar. Paralajmëruar po parandaluar nuk mundet. Nuk mundet sepse hakmarrja dhe gjakmarrja në Shqipëri nuk jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën nuk ndalohen. Ka arsye. Të gatshëm për të kryer një hakmarrje ose një gjakmarrje mund të jenë të afërm pafund, miq pafund. Policia nuk mund të parandaloj. Në Shqipëri mund të ketë 10,000 konflikte të hapura. Po sa informacion ka policia lokale, Sokol, për të ngjarje që duke si kur janë në zhvillim e sipër, pra thjesht pritet goditja. Policia me ndoni gjithë të thjesht, të afërmit që i ndodhen personave që kërkohen për të që janë shenjestra, janë mbi 75 vjeç. Tani në këtë moment, polici nuk mund të mendoj që dikush do vidhe do vrasi një 75 vjeçar me matjejt. Se s'ka një logik duke qënë se aji nuk është një, as fizikisht nuk është i mundur të të bëjgjë,
asë në formën e një akti kriminal nuk mund bëj 75 vjetë, që mund bëj aji në një lokal në memalia aji, dhe nuk mund të shkoj në mëndje që kjo mund tjetë shënjestër. Por edhe nëse do kesh në një informacion, qëfarë do bëj policia, do ruaj gjatë ditë kohës një familje? Së shtë, po kontrollet e shpeshta që u bën makinave për të parë nëse ka individ të cilët janë të paisur. Ajo pastaj është një tjetër gjë, nëse do të kishim një aksion për gjetjen e armëve, të armëve paleje që mbajnë shqiptarët, mund të ishte një lloj parandalimi. Dhe cili është parandalimi në rastin konkret? Do vinte nga prokuroria. Por ne kemi prokurorët shumë të dobët në përrethe. Dhe ky është gjithë përveç të dobët, të her pas herë ndoshta edhe të përfshirë. Nuk punojnë, mas edhe të përfshirë, nuk punojnë. Tani, shiko, në të gjithë të sagat marje, ka 6 akte kriminale, brenda 2 viteve. Vetëm një është zbardhur për tyre. 5 të tjera nuk janë gjetur kur autorët. Ky do ishte parandalimi, gjetja autorëve. Jo mbrojtja apo parandalimi që të gjeshti dikënd që ka ndërmend në... Nuk e gjendot. Sepse nuk mund të parë shikosh gjërën tjelë. Po të jetë me pagesë, ti si kupton fare, kur ne i kuptuam kush ishin vrasit me pagesë, habiteshim që ishin ata. Sepse në opinionin publik, ose në atë që policia ndjek, janë personajet kryesor të botës krimit, dhe ti ndjek ata. Ndërkohë që kur ti kupton se kush mund t'i krye i vrasjet, ti habitesh me personajet cilët marim pjesë fizikisht në vrasjet. Dhe nuk bindesh kur se si, për shëmull, nesot e njohëm, ose pako kemi që kemi njohër Nureddin Dumanin. Ma të shkonte në mëndje që aji ishte një ndër personat që kishte bërë 15 vrasjet më tegra në Shqipëri, jo. Gjatë gjithë kohës, ne kur i kryonim ato informacionet, lajmet, kronikat, emisionet, thoshim mund tjetë kjo grupi, kanë qënë këtu e tjerë tjerë. Jo, ishte shumë herë me thjeshtë. Ishte Nureddin Dumani, person i cili shiste për para dite në dyqanin e tij atje në fshatin e Durrësit bashkë me vlezrit, edhe në darkë vriste në këtë forme. Pra nuk mund nuk të shkon mendja se si janë të ndarë dhe si mund të jetë profili i vrasës vëllë i krimit organizuar. Po, se rast studim më vetë. Dhe kjo i bën ama gjetja e tyre. Ky është parandalimi më i madh që mund t'i bësh akmarrjes ose gjakmarrjes. Nuk është Shqipëria i vetmi vend që i vuan këto në gjithë botën. Por ka kaluar me integrimin e shoqërisë i ka kaluar këto problematika. Unë mendoj që edhe Shqipëria disi ka filluar shoqëria ti të avancoj dhe t'i largohet. Dua të them me këtë një gjë që dikur më përpara gjakmarjen ose akmarjen mblidheshin edhe kushurin të tret për të marrë pjesë. Duke që nëse ishin me të njëtin gjak, me të njëtin djemër, mund përfshieshin në një grup për të marrë hak. Por, sot, nuk ndodhë më kështu. Sot ndodhë që maksimumin një akt të marrjes e gjakut ose të marrjes e hakut mund të marrë pjesë vetëm vllaj. Pra keni një ngushtim të rrethit. Një ngushtim edhe rrethit do vazhdoj të... Nuk mund të alargonim gjakmarjen në... Sot, kanuni nuk e respekton më njëri. Jo në mënyrën tjetër, por asë në këto format e kërkesës për të mbyllur në shtëpi, mos daljes nga shtëpia, të vinë shtëpia dhe të vrasë. Problem social, jo, ka një mënyrë ndryshe dhe ka përcyer kanuni një form më... Po shkon drejt, pavarësisht se me ligjë ne kemi nenin e vrasjes për gjakmarje, pa e kalon në një akmarje si që mund tjetë gjdo loj konflikti tjetër në Shqipëri të i vetë gjysis. Sepse askush nuk përmbyllet më në shpi me shumë fëmi, me shumë gra, tjera tjera, lirohen të punojnë për eksistencën e tyre të eksistencën socialet të tyre dhe të jetës të tyre dhe kështu do më thënë po i largohet të gjitha regullave të kanunë. Musarrojmë që diku kur uri hapsi si një kod pas viteve 90, ishin me qindra familje në Shqipëri që ishin të mbyllura, të ngujuara. Të ngujuara. Sot ngujimi nuk po ekziston më. Po i largohen të gjithë ngujimit dhe ato pak familje që kanë ngelur kanë dalë nga ngujimi me iden që se nuk mund të jetohet në atë lloj forme, me iden që po të ndodhi përplasja, të ndodhi. Dhe mbi të gjitha nuk po respektohet më radha gjithë se cili mund të gjej këtë doj për para dhe të vrasi. Dhe problematika më e madhe në Shqipërinë ndodh absolutisht në qarkun e Lezhës ku ka shumë konflikte në këto moment. Po, është dënuri më i lartë i familjes. Për gjithë informacionin edhe mendimin që ke sjellë gjithmonë në këtë studio. Ndërkohë ne do të vijojmë te kemi një shkëputje të shkurtër, kthehemi vetëm pas pak me politikë. Qëndroni me ne.